Nëse do ta quash aktor, aktori fillon nga teatri. Gjithë ata që shikon ti, që luajnë për filma, patjetër e kanë filluar nga teatri. Dhe më e mira do ishte që mos ta lësh teatrin. Sado suksese të bësh ti, të bësh kush duash ti, për shembull, ke Denzel Washington. Çfarë do më na jeta ai person që unë e adhuroj si aktor, Denzel Washington, i cili po luan tani në moshën 70 vjeçare, më fal, po luan Otellon e Shakespeare-it në Broadway, në teatr. Teatri ty të bën aktor, okay? Filmi të bën të njohur. Siç punon me një rol në teatr, nuk punon ashtu në film. Të dyja kanë një qëllim, nxjerrja e emocioneve të vërteta. Real, ti jesh i vërtet në atë që bën, ti jesh i sinqert në atë që bën. Kaq, ky është qëllimi vetëm që ka aktori dhe artisti në përgjithësi, se edhe një piktur kur ti sheh, të pëlqen ajo piktur, çfarë të përcjell ty? Ajo emocione. Nëse nuk të përcjell emocione, atëherë nuk është e suksesshme.